Jam studio me zotin Piro Misha, drejtor i bibliotekës kombëtare. Mirëserdhë, kënaqësi që të kam studio. Faleminderit për ftesën. Sot rubrika kronik në letra do të jetë vetëm me mua, sepse kolegja Ilsa Skënderi është në një aktivitet jashtë vendit, por të premtet që vjen natyrisht që do të jemi me të. Zoti Misha, dua ta nis me një doja të flasim për bibliotekën kombëtare. Përpara se të dalim tek qendra Sotir Kolea, një restaurim i 600 librave që është një ndër projektet tuaja të fundit, unë doja të dija se në çfarë gjendje është tani biblioteka kombëtare? Çfarë është tani, sepse kemi shumë imazhe të saj, dhe të dëmtuara dhe të mirëmbajtura etj etj. Jo, biblioteka kombëtare në radhë të parë është një institucion, mendoj, nga më të rëndësishmit për pasurinë që ka. Brenda saj është pasuria zakonshme, dhe për fat jo të mirë, një pjesë e saj nuk njihet, dhe detyra është pikërisht ta bëjmë të njohur. Ka problemin e mall të hapësirës, që e bën domosdoshme nevojën e një biblioteke të re. Ka gjëra pozitive, siç është qendra Sotir Kolea, që është një qendër e rëndësishme me një model të re bibliotekar dhe që sjell vetë si koncept një gjë të re, sepse aty janë kryesisht koleksionet e sekuestruara pas luftës, të institucioneve, familjeve, të kishe, xhamive, dhe të cilat tani i vjen dispozicion publikut, një pjesë s'ka hapësirë për gjitha. Dhe aty është modeli bibliotekës me fond të hapur, do të thotë librat janë prekur me dorë, janë të gjitha në... Dhe ajo bashkohet njësisht me teknologjinë e re në saj të një investimi të rëndësishëm qoftë të qeverisë, po dhe të UNOPS-it, Bashkimit Evropian. Kështu që edhe nga vendet që përpiqemi të arrijmë të rinjtë. Aty ka debate, do ketë gjithmonë evente, pothuajse çdo ditë ka një ngjarje. Kështu që ju ftojmë të vini dhe ju, sepse janë dhe dekoret mjaft të mira, sallat janë mjaft interesante. E kuptoj. Aty është edhe njëkohësisht laboratori i restaurimit, që është një nga sukseset, sepse restaurimi është një element jetik për një bibliotekë, është i padukshëm, por është përtëruese. Detyra e bibliotekës ka dy, të konservojë atë që ka trashëguar dhe njëkohësisht të vjetë në shërbim të njerëzve. E kuptoj. Ka qenë një sektor gjithmonë i rëndësishëm, por që ishte i lënë pas dore përse të konë pajisjeve. Pajisjet atë vinin nga 35 a gjerë, në fillim viteve 50, kohës Gjermanisë lindore. Tani në sajt të një fond, të një financimit të mirë të Bashkimit Evropian, kemi laborator nga më moderne të besojnë e Evropë, që shtron nevojën e specializimeve, sepse tani jemi papritur në kohën postmoderne gati me pajisjet tjera. Por që është një laborator që ka asetet jashtëzakonshëm, ka disa nga punojësit më të talentuar të bibliotekës. Që janë vërtet mjeshtra të punës artizanale, të cilët unë dëshiroj gjithmonë t'i falenderoj, sepse janë përgatitur në 10 vjeçar. E kuptoj patjetër, është përvoja ajo që dikton, teknologjia vjen pas përvojës. Përvoja, pasioni dhe që të them diçka, është nga ata që po përpiqemi shumë që të rritet tash shpërblimi, sepse ka mbetur për një histori të gjatë sektori punonjësit më pak të paguar dhe me propozimin e re që kemi bërë tani qeverisë në organogramën e re të bibliotekës, kërkojmë të rritet sepse e rëndësishme jo ata që janë aty që kanë mbetur. Problemi që të ketë një të ardhme, që të ketë të rinj. Që të vinë të rinj. Qendra Sotir Kolea janë restauruar 600 libra. Viteve 1800-1920, me sa di. Është ka qenë një projekt i cili ka nisur 12 muaj më parë, apo jo? Shka, a është vazhdim. Sepse restaurimi librave është një vazhdim gjithmonë. Të një bile kemi kryuar një sektor të ri, që sektori verifikimit, inventarizimit, cili ka dhe për detyr pikrisht gjithë kohës të gjurmoj libra të ka nevoj për ndryrje. Tani ne kemi duke bërë disa projekte të veçanta në varësitet të funksion të projekteve që kemi. Në muajnë shtator, biblioteka të organizoj një event të rëndësishëm, mjaft të rëndësishëm, sepse aty ka një sër koleksionës që janë të ralla me vlerë universale. Një pjesë e tyre u për herë të paru të shfaqën në 100 vjetore, por është e një pjesë e vogël. Tani në bashkëpunim me Institutin Italian Kulturës dhe me një nga bibliotekat më të rëndësishme në Evropë, Marçana, në Venecia, të kemi një ekspozit për koleksionet veneciane të bibliotekës kontë. Koleksionet veneciane, Venecia ka qenë për një kod gjatë qëndra e kulturës në Evropë. Dhe është një vënd që përshonë dhe libret e partë të Pjetër Bogdanit, të libret e historisë të Barletit, janë shtypur aty, por ka libret që s'kanë bëndosha me Shqiprin, po që janë të jashtëzakonshëm. Kështu që kjo sektor është duke punuar dhe për përgatitjen e kësaj ekspozite, duke parë të gjithë të antikuar, libra që mund të jenë 500-600 vjet të vjetër, duke i restauruar, është një punë magjike të shoh, sepse janë libra që i kanë ja rezistuar kohës dhe që ajo punë e atyre duarve të është ka gjërat që unë e kam me shumë pasion, ka një gjë të re, sepse është një gjë aftësia njerëzore, një që tjetër është teknologjia,
kemi një gjë të re që më në fund të siguruan dy bursa studimi, kualifikimi në Bibliotekën Kombëtare të Francës për dy nga punonjësve në Nëndorë të shkojnë nga që të, sidomos të mësojnë përdorimin e këtyre makinave të reja, aparaturave të reja që janë një hap i ri në përsa i takon konservimit. E kuptoj. Ka kësare ende të pa trajtuara, pra të konservuara, të ruajtura, por ende të pa restauruara. Dhe çfarë mund të ketë në këto fond? Ka mjaft libra, sepse biblioteka është, flasim për bibliotekë, është për milionra njësi. Ka mjaft, për shumë, një nga librat e fundit, po ka restaurohet, është një libër që është për masa shumë të mëdhaja. Është nga koleksionet e artave të një kartografe më të famshëm të 1600-ës të botës, që është një murk venecian. Dhe aty ka shumë faqe shumë të dëmtuara dhe është duke bërë një punë vërtet e mrekullueshme sepse duhet të ruhet origjinali, por njëkohësisht të ruhet e artmi atyre, sepse ka të bësh me letra që janë shumë të brishta. Ka sfida. Sfida e parë është që të gjitha ato gjërat që janë aty të dalin sipërfaqe, sepse janë për shqiptarët duhet ta dinë çka. Dhe në këtë mënyrë të kuptohet edhe vlera e bibliotekës dhe nevoja për të bërë sa më shpejt një investim për një bibliotekë re që është i domosdoshmëri. Kemi këtë venecianen, to kemi së shpejti një ekspozit po të madhe me koleksionet bizantine. Janë gjëra që pothuajse pjesa më e madhe nuk kanë dalë, tekstet fetare, tekstet orientale, ku kemi një problem. Prandaj po kërkojmë ndër sepse tekstet orientale pjesa më e madhe janë dorëshkrime. Dorëshkime në arabisht, në osmanisht, në persisht, të cilat janë shumë, ka shumë, janë me mira. Për shembull, aty kemi në bibliotekën kombëtare është biblioteka e Bushatllinjve. Janë 1160 dorëshkrime. Të gjitha këto kanë nevojë her pas here të kalojnë në filtrin e kontrollit, kontrollit për dëmtime të mundshme, dhe dëmtime nuk është vetëm grisje, dëmtim për edhe letrat, cilësia, aciditeti i letrës, nuk kanë specialistë se fushë. Por duke bashkëpunuar, se bashkëpunimi me bibliotekat e tjera tani është bërë një prioritet, kërkojmë të krijojmë një protokoll që gjithçka tjetër dokumentuar, çdo ndryrje që bëhet në një libër të dokumentuar që dikush vjen më pas ta ditë kush ndryr, sepse është tepër e rëndësishme, është një proces nga më të rëndësishmi. Gjithë bibliotekat kombëtare të shkosh është kolaboratorët e restaurimit dhe të librëlidhjes, janë nga fushat më që kanë qefti të tregojnë. Dhe më në fund dhe ne kemi këtë mundësi sot, por në radh të parë aty ka punonjës duarart, vërtet duarart. E thoni kaj shpesh këtë dhe unë e kuptoj që doni të këtë një vëmëndjen të kata herojnë të heshtur të kulturës, shka, të letrave, që përpiqemi shumë të nxjerrim në pa, pavarësisht që konsumit të një loj tjetër gjëje, por përsëri... Nuk janë në plan të parë, shpesh e kur flasim biblioteka punonjësit kanë kontakt me leduësit, të janë gjithmonë në sfond, po unë kam dhe një vrasje ndërgjegje, sepse vërtet, mendoj që ata meritojnë më shumë dhe janë punojësit më pak të paguar në bibliotekë. Kam betur që në kone komunizmit dhe propozojnë zisë dhe jemi me ministrin. Qoftë kryeministri, qoftë ministri i linjës i kulturës, të gjitha gjënë, risni rrogat e punojësve të bibliotekës kombëtare. Jo të bibliotekës kombëtare. Të bibliotekave. Të restaurimit. Të restaurimit. Pa dyshim ku do më këtë nevoja. Por është një sektor që është vështirë të pregatiten ata njerëz. E kuptoj, dhe kërkojnë vjetra vjeçar, sepse është një fushë shumë specifike, të marrin trajnimin e duhur, dhe problemi është të krijohet një trashëgimi me të rinj që të janë të tregur aty. Absolutisht, e kuptoj. Ju në ato lloj profesionesh të cilat vetëm mësohen në shkolla, por trashëgohen më shumë se sa mësohen. Më shumë është një punë artizanale. Ka dy elemente, është një punë artizanale, e cilën e mëson me provojë ose edhe me talent. E kuptoj. Sepse një pjesë është tamam talent dhe me pasion. Ka elementi tjetër, cili ka të bërë me biokimin, elementi teknologjisë re, aty kërkemi specializim, ajo është me e thjeshtë, mi afton të kesh një specialist të mirë, por puna artizanale që do të vesh copa letet i bashko së bashku, e të që mështë të mbetet originali, është... E kuptoj. Me gjitha të, biblioteka e kombëtare, për gjitha ta që mendojnë dhe kur mendojnë për bibliotekën, kam parasysh ato godinat e mdha, pa tjetër që është ajo godina e madhe, me ato salat e bukura që kur hynë aty brënda ndjenë peshën e shekujve, ata njërës që përjetojnë kështu të lexuarin dhe që nuk e kanë për orendis bukuruse bibliotekën, por biblioteka e kombëtare, mund të vinë celularët tuaj dhe në të gjithë iPad-ët, iPhone-ët ta, sepse ka një faqe shumë funksionale, online,
e cila është faqja e bibliotekës kombëtare ku të gjithë njerëzit që janë të interesuar, që u pëlqen leximi, mund të navigojnë, të vozisin, të udhtojnë, të hynë dhe të shikojnë këtë faqe dhe të shohin librat që duan, të shohin dhe për antikuare, të shohin edhe për librat e vjetër. Pra për gjithçka që është dhe për historikun e kësaj biblioteke që është 104 vjeçare në Mosgaboj. Është institucioni i parë kulturori krijuar pas Kongresit Lush, pas Qeverisë Shqiptare. Po, dhe është pikërisht breza të tërë, intelektualesh, njerëzit pasionuar që kanë të kohën 104 vjetë, që kanë punuar dhe kanë grumbulluar ato që pasuri që është aty. Pra, të gjitha ata që janë të interesuar dhe kanë pasion kohën e vjetër mund të shkojnë bibliotekë, por të gjithë të tjerë kalojnë diçka dhe lexojnë historinë të paktën. Para ata që nuk e din, nga prioritetet kryesore në biblioteka është digjitimi i librave. Domethënë që në librin s'ka nevojë ta vish ta prekësh me dorë, e ke në format digital. Është një proces, nuk janë të gjithë, sepse ka dhe një limit të drejtë autori, librat e rinj nuk bën dot, sepse autorët duan të shesin. Ne librat e vjetër dhe shemë mënyrë për të ruajtur, është bërë koleksion i revistave të paraluftës, janë që rreth 160 revista, gjithë koleksionet, që mund të konsultohen kudo që je, po vazhdojmë dhe me gazetat, se në fund kemi dhe një pajisje për skanimin e gazetave të formatit të madh, vazhdojnë me librat e vjetër, është një proces që zgjat, por që po ecet më mbar, po të mbash ka përmendje të rëndësishme. Mirë, një shkëputje shumë e shkurtë, ja 100 vjet bibliotekë kombëtare, jo përpara se të kalojmë publicitet do vazhdojmë me këtë. 100 vjet bibliotekë, por jemi 104 sepse natyrisht është ngjarja e madhe, një shekull bibliotekë kombëtare, kemi këtu të gjitha ngjarjet e bibliotekës kombëtare, më poshtë janë të gjithë kategoritë ku secili që dëshiron të lexoj, qoftë edhe duke udhëtuar, qoftë duke qenë në plazh, qoftë duke qenë në kohën dhe në botën e tij, mund të klikoj në të gjitha kategoritë që ne i shikojmë lart, por që natyrisht janë edhe në faqen e plotë të bibliotekës. Kthehem studioja me drejtorin e bibliotekës kombëtare zotin Piro Misha, po flisnim në fakt për një domosdoshmëri që është biblioteka e re, sepse ju më thatë që do t'ju vinë koleksione shumë interesante. Ka ngjarje tani, libri do ngjarje dhe ka ngjarje në bibliotekën kombëtare. Biblioteka kombëtare, që ka një specifik, gjithmonë nuk është si bibliotekat e tjera, ka detyrë të ruaj gjithçka që shënon një piketë të rëndësishme në historinë e gjuhës ose të historisë të një vendi. Kote fundit ne kemi duke ribër disa bibliotekat e famshme, për shembull, që para disa vjetësh ka biblioteka e Faikonicës, e Liga Bostoni, që është e veçuar. Kemi rikryuar bibliotekën e Lumos Këndës, kanë qenë pjesë e madhe librave, është biblioteka Lazgush Paradecit që u morë përmjet Ministrisë Kulturës, e Alex Budës, dhe po vazhdojmë ndërko, kemi një sër donacionës të rëndësishme të figurave të albanologëve, para pa kosh me ambasadën franceze u bë biblioteka e Pierre Cabanit, një nga historianët rëndësishëm, jo vetëm për Shqipërinë, po dhe për mështepërët me zdeot, që lame me testament që biblioteka të vinte këtu. Tani do të sillim bibliotekën e Robert Elsit. Të gjitha këto është një nga gjërat e rëndësishme. Biblioteka do të grumbullohet edhe bibliotekat e familjeve të rëndësishme këtu që kanë të bëjnë me historinë e gjuhës. Është detyra bibliotekës. Kërkon hapësirë. Kërkon mundësi. Një projekt i ri, një bibliotekë e re. Biblioteka e re është domosdoshmëri, të kërkoj kohën, u bë një gjë që nuk e zëvënson e Sotir Koles. Sotir Koleja ka qenë drejtori i Bibliotekës Kombëtare në vitet 30, dhe është nga figurat që vuri themelet e Bibliotekës Kombëtare, njëri me mjaft kulturë të madhe, i ardhur nga me studuar jashtë, dhe ati do krijojmë një fond të veçantë të librave me dedikim, që mbajmë firmën e autorve, sepse janë gjitha gjërat e rëndësishme të cilat bibliotekat duhet të evidentojmë, sepse është në radhë të parë ruajtje trashëgimisë kombëtare të një vendi për shkak të gjuhës dhe historisë. Pastaj ka pjesën tjetër që Biblioteka Kombëtare e Shqipërisë mund të jetë nga bibliotekat më të pasura në Ballkan për elementet e trashëguara universal. E kuptoj. Kështu që ka gjëra që janë, për shembull, një nga gjërat që mund të bëjmë së shpejti është koleksioni tekstave fetare. Ne kemi koleksion biblash nga më të jashtëzakonshmet. Jo bibla shqiptare, bibla që nga bibla me parathënë e Erasmit të Rotterdamit, gjëra që janë të çuditshme si kanë arritur në Shqipëri. Dhe të gjitha këto është interesante që shqiptarët do të dinë çfarë ka këtu. Sepse kanë qenë aty, janë ruajtur dhe është një merit. Kjo është një çudi që na mundon të tërëve që kemi natyrë të bukur, kemi thesare dhe nuk kemi të vendishëm. Nuk kemi të vendishëm për asgjë që na e ka dhënë si duket fati. Dhe me këtë rast, meqense ne s'kemi një sallë të madhe ekspozitash, unë duhet të falenderoj guvernatorin e Bankës Shqipërisë sepse në trokitjen e parë që bëra ai për një sallë te Hotel Dajti, ishte shumë i gatshëm të bashkëpunonte me ne dhe sepse të bëhet një ekspozitë e tillë që ka të vlerat mëdha financiare, do kushtet veçanta të ruajtje 24 orë, kamerat gjithkohës. Sa mund kushton një bibliotekë e re?
Nuk e di, është një çështje 10 milionra. 10 milion. 10 miliona, se kështu është. 10 milion. Sepse me ato që qarkullojnë në kronik nuk janë asgjë për të bërë një bibliotekë, ndërkohë që bëjnë abuzime të tjera. Ka projekte, nuk është te drejtori i bibliotekës, ka projekte, projekti ka qenë i avancuar edhe një teren i dhënë nga shteti ka qenë. Unë uroj të filloj, sepse bibliotekat kombëtare në gjithë këto qytete, tani kam një përvojë mjaft të madhe nga kontaktet, janë qendrat e rëndësishme intelektuale kulturore të një vend. Dhe janë dhe qendra edhe të rinisë, sepse nuk janë thjesht më biblioteka, janë vende ku ndodhin ngjarje, ku ka dhe koncerte muzike, janë qendra të rëndësishme, janë një lloj mediateke quhen në Francë ose në vende të neve duhet të krijojmë detyrimisht në këtë qytet Tirana që po zhvillohet apo ndryshon kaq shumë biblioteka. E një modeli të rishë, domosdoshëm. E kuptoj. Ka antarësime dhe si është frekuentimi i bibliotekës? Ka antarësime, ka një problem që biblioteka që në vitin 2017, duke 18, kur ndodhin përmbytje zjarri, nuk jep më libra me uazim, kështu që librat vetëm duhet të vinë ti lexojnë në sal, në bibliotekë, ose për bibliotekën digjitale që i kemi prioritet tani. Kjo është për shkak të mungesës së hapësirës që ka krijuar probleme të rëndësishme. Po krijojmë sallën që të ketë uazim të pjesëshëm në Sotir Kolea, po janë kryesisht libra ngjutuaj, libra adresuar kryesisht studentëve. Kemi bashkëpunim të afërt me shumë ambasada për në këtë çështje që na sjellin koleksione librash, por akoma mundësitë janë të jashtëzakonshme. Të potenciali i bibliotekës kombëtare për atë që ka në të është i jashtëzakonshëm. Para pak kohësh ne bëm edhe për sa i takon zhvillimet që ndodh Tirana, një shembull do të sjell vjet. Ne bëm një ekspozit me një koleksion gravurash të kohës Napoleon Bonapartit, ekspedizit Napoleon Bonapartit në Gjithë. Janë 11 libra gjigant, që janë të famshëm, janë shumë të rallë dhe shumë të çmuar. Erdhi Ministria e Kulturës e Egjiptit për prezentimin e tyre, dhe vetëm e bëm në opera, se ne s'kemi hapësirë, në salë në ofrojë drejtoresha operas, deti a vetëm 5 ditë e apur, nga 800 spektator, 500 ishin turistë që kalonin aty rastësisht, ose shihnim sepse çdo njeri në botë ka shumë interes ja libra që janë të rrallë kudo që të bëhet ekspozita e tillë. Ne kemi mundësira dhe ata që kanë ardhur kanë parë mjaft njerëz dietar nga vende të ndryshme, ne kemi një pasuri që të ja vlente të ishte gjithmonë e dukshme dhe ekspozuar. E kuptoj, po si mund bëhet kjo? Ka Tirana vetë një bibliotekë përveç bibliotekës kombëtare për shembull? Si jo, është biblioteka kombëtare? Tirana s'ka një bibliotekë, mund të themë është qytet, kryeqyteti i vetëm në Evropë që s'ka një bibliotekë të qytetit, të madhe, qendrore. S'ka pasur asnjëherë realisht, ka kryer këtë funksion e bibliotekës kombëtare dhe ajo duhet, por kanë funksione të ndryshme. Ajo është një funksion përditshëm të dhënës librit, biblioteka kombëtare ka funksione gjithmonë të ndryshme, sepse qendja e grumbullimit të interes shikimie, e studiuesve dhe lexuesve përmjet semos bibliotekës digjitale që tani kudo është bërë prioritare, por në radhë të parë unë mendoj që të mbahet kultura e leximit, bibliotekat janë të domosdoshme. Ne kemi një lidhje me rjetin e bibliotekave, vetëm një lidhje është shkolla e bibliotekave. Formimi i bibliotekarëve në gjithë Shqipërinë bëhet bibliotekën kombëtare, dhe është një sektor që punon mjaft mirë. Ka interes? Vin të gjithë sepse është kualifikimet. Të më është e detyrueshme, ja tani është duke u bërë shkolla, vin nga gjithë bibliotekat e Shqipërisë. Vin aty duhet kalojmë patjetër që të kenë edhe diplomën e punojësit të bibliotekës që ditët japi librin, ditët të shpjegoj dhe ditët... Është gjithë sistemi, biblioteka nuk është vetëm aq, biblioteka ka një qind funksione, është një profesion i veçantë. Çfarë është biblioteka? Kësë të misha, për t'i thënë dhe diku që ndoshta apo na gjonë dhe thotë flasin ta për letërsi tani. Ka, biblioteka është një vënd, për shumë, marim bibliotekën tare, ku ruhet gjithë shka e shkrua Shqip, që nga gazeta e parë, që nga abetarja parë në onve që largjit, është i vetëmi vënd ku ruhet. është i vetëmi vënd dhe shtypi shqiptar që ruhet. është i vënd që grumbullon gjithë shka që është shkrua Shqip. Dhe që ka të bëjë me historinë e Shqipërisë. Vetëm janë 300 ca libra vetëm për historinë e Skënderbeut. Është vendi kryesor, është templi i ku ruhet kujtesa kombëtare. Pastaj përveç kësaj biblioteka është një vend i dijes, tempull i dijes, dhe që ne përpiqemi që të ka elementin ndërkombëtar. Dhe në kohën e komunizmit unë jam mi vjetër në mosh, ka qenë faktikisht që atëherë që gjithë intelektuarët vinin aty lexonin në atë kohë, kishte pak vende, vetëm vend që ishin revistat e gazetat. Ka një pasuri shumë të madhe, kemi fatin që kemi, nuk e krason me sa vende fëqinjë që kanë parë bibliotekën e Maqedonisë, të Malit të Zi, të Kosovës, po jemi një nga bibliotekat shumë të pasura, sepse kanë punuar breza të tërë që nga vitin 23 që u kriju, të vëndë që kanë grumbulluar, kanë një pasion të madhe dhe me ndjenjën e misionarit. Duhet vazhduar kjo, vazhdohet,
është një gjë që duhet të falendëruar dhe gjithë ata që kanë punuar aty në kohë që u ruaj dhe në kohë më të vështira biblioteka janë ruajtur pasuria që është aty. E vërtet. Dhe janë ruajtur bilen gjëra që mund të janë pak çelëraka, antikuaret ruhen në arka të mëlla metalike të ushtrisë. Që çfarë do që të ndodhi të mos të dëmtohen. Ato mos të dëmtohen dhe dua ta mbyll sepse nuk kam kohë televizive, por unë premtoj që natyrisht do të kemi një bisedë edhe më gjatë, edhe të një natyre tjetër së bashku, duke thënë që në botë nuk është mbajtur mend se sa shumë para kanë vënë njerëzit që edhe kanë pushtuar, edhe kanë mashtruar. Një ndër fatkeqësit më të mëdha të botës ka qenë djegja e një biblioteke, siç ka qenë ajo e Aleksandrisë. Një ndër fatkeqësit më të mëdha të botës është vrasja e dietarëve, zhdukja e mendjeve të mençura dhe askush tjetër nuk është mbajtur mend se sa i pasur lakmitar apo se sa ka arritur të zhvas nga të tjerët. Nuk ka qenë kjo e dyta, ajo që ka përcaktuar një njeri, por ka qenë ajo e para që ka përcaktuar një komb edhe njerëzit e tij. Dhe këtu nuk e them unë, kjo është një gjë që diet nga të gjithë njerëzit. Ka një rritje të interesit. Ka rritje të interesit, kjo është për shkak se kemi American Corner. Atë sot un kur dola nga biblioteka mund të ishit me qindra të rinj që kërkonin të abonoheshin. Aty ka edhe kurse teknologjie, shkenca që bëjnë në ambasadë amerikane, por nëse ju ofron atë që duan dhe të rinjt dhe fëmijët janë të gatshëm të vinë. Absolutisht, dhe e thash, kemi në telefonat tanë celular, cili do prind që do t'i tregoj fëmijës së tij antikuaret dhe vlerat dhe historinë e këtij vendi, mund marrë fëmijën për dorë, shkon bibliotekë kombëtare, është një gjë e cila na kushton shumë pak kohë të gjithëve, për mos folur pastaj për lexuesin e kualifikuar dhe për lexuesin elitar, i cili raportin me bibliotekën nuk e bërtet, por e ka brenda vetes sepse nuk është një ujë që blihet në supermarket edhe e morë, por është një kulturë e cila do vite, vite dhe kultivim për të mbartur me njeriu. Unë ju falenderoj shumë, zotë Isha, që ishit me ne.